Vargani që po shkonte në Haxh. Një vargan myslimanësh kishte marrë udhën drejt Mekës. Kur mbërriti në Medine, pushoi aty disa ditë dhe pastaj u nis sërish drejt Mekës. Në rrugën mes Medines dhe Mekës, ata ndaluan te një han. Drejtuesit e varganit njiheshin me të Zotin e hanit. I Zoti i hanit, kur po fliste me miqtë e tij, vuri re mes tyre një njeri të cilit I shkëlqente fytyra gjithë rrezatim. Dhe I qeshur e me gëzim, ai po merrej me punat e varganit. E njohu atë më njëherë dhe plot habi I pyeti drejtuesit e varganit: "A e njihni atë njeriu I cili po merret me punat e varganit?" "Jo, nuk e njohim," ju përgjigjen ata. Ai I u bashkua varganit kur ne ishim në Medinë. Është njeri I pastër dhe I drejtë. Ne nuk I thamë që ti bënte këto punë, por pati dëshirë vetë që ti ndihmoj të tjerët. Është e qartë që nuk e njihni, sepse po ta njihnit, nuk do ta linit atë, as edhe për një çast që t'ju shërbente si shërbëtor, u tha I Zoti I Hanit. "Përse? Kush është ai njeri?" pyetën ata. "Ai është Ali ibn Husein Zeinul Abidini," u përgjigj I Zoti I Hanit. Atëherë, ata të gjithë të shtangur, lëvizën nga vendi dhe shkuan drejt imamit, për t'i kërkuar ndjes e për t'i rënë në këmbë. U afruan dhe I thanë: "Ç'është kjo punë që ju po bëni për ne?" Shyqyrë Zotit, nuk të tham ndonjë fjalë se atëherë do të ishim futur në gjunah të madh. Imami ju përgjigj: "Unë prandaj ju zgjodha ju si bashkudhëtarët e mi, sepse nuk më njihnin. Sa herë që udhëtoj me njerëz më njohin, sillen shumë mirë me mua për hir të profetit të Zotit, nuk më lënë që të bëj punë. Kështu që para pëlqej të udhëtoj me njerëz që nuk më njohin dhe nuk e paraqit veten time, në mënyrë që të kem kënaqësinë që të shërbej shokëve të mi."